Të dashur qytetarë, të nderuara media dhe gazetarë të pranishëm, konsideroj se është bërë mjaftueshëm e qartë që opozita në Kosovë nuk ka qëllim tjetër përveç se bllokimit. Tash sa kohë sjelljet e kësaj opozite janë kryekëput jo shtetërore dhe anti-institucionaliste. Ajo është interesuar vetëm një gjë: bllokimin e qeverisë sonë, e cila në këtë mandat ka rezultat historik. Në këto rrethona e gjithë kjo blokad opozitare përmes bojkotit të seancave plenare nuk mund të quhet ndryshe pos mosnjohje e rezultatit zgjedhor dhe vullnetit popullor të shprehur qartë me 28 dhjetor të vitit që lan pas, si asnjëherë më parë, me 51.1% për lëvizjen vetëvendosje. Dëshmi për blokadën është edhe një fakt tjetër për ta kundërshtuar pakon ekonomike për qytetarët, pra rishikimin e buxhetit, përkatësisht përballjen me inflacionin 2.0, u mobilizuan të gjithë përfshirë edhe listën serbe, kurse për president nuk po vinë as në sallë. Me bindjen e thellë që Kosovës nuk i duhen blokadat e atyre 10 muajve të vitit shkuar, me besimin e plot se nuk ka nevojë për zgjedhje të reja, me që kemi mbajtur mjaftueshëm të tilla në vitin 2025, dhe rezultati ka qenë i qartë si asnjëherë më parë, ndërkohë që vendi do t'ja humbin edhe spaku mbi 10 milion euro, pra, vetëm për organizimin e zgjedhjeve, pa përmendur 10 milion të tjerë të cilët humbin për shkak se s'mund të bashkëpunojmë me bashkësinë ndërkombëtare siç duam, me që nuk do të kemi kuvend funksional. Dhe duke pasur parasysh edhe rrethona të rënduara globale, ne i kemi bërë të gjitha përpjekjet që vendi ynë të mos shkojë në zgjedhje të përsëritura e të panevojshme. U përpoqëm për një kandidat konsenzual, por ishte e pamundur. I ftova disa herë në takim kryetarin e LDK-s Abdi Gjiku, kryetarin e PDK-s Hamza, ndonë se nuk ofruan asnjë propozim. Në vazhdimsi jam unë ai që kam ofruar propozime edhe me emra konkret, pa tjetër me funksione për ta, por morëm veç se refuzime. Ne propozime, ata refuzime. Të shtunën e bëm edhe një haptutje. Kërkuam nga subjektet politike PDK dhe LDK që së bashku të sillnin 3 emra, ku përveç nënshkrimeve njërin edhe do ta votonim. Ju e dini që as PDK e as LDK nuk kanë deputet për të propozuar kandidat tyre. LDK-ja mund të propozoj një gjysmë kandidati, sepse i ka 15 deputet e nevojitën 30. Ndërkaq PDK-ja mund të propozoj 2/3 e një kandidati, me qenë se i ka 22 deputet e nevojitën 30. Por ato dyja bashk mund ta propozojnë një kandidat. E ne u tham, ja po bëmë edhe ne bashkë me juve, e le t'i propozojmë 3 kandidat që të gjitha propozimet tuaja, ju propozoni emra, ne u japim mbështetjen në seancë plenare. Asnjë propozim e shtym afatin për t'ju dhënë kohë shtesë, kot sepse refuzim sërish. Djeftuam debat parlamentar për çështjen e zgjedhjes së presidentit. Ju e keni parasysh që mos arria as t'i takoj. Filluan të refuzojnë takimet me mua. Atëherë, mirë pra, le të bëjmë debat parlamentar për situatën që ndodhemi. As në debat nuk erdhen. U detyruam të flasim ne me qytetarët, nuk erdhen debat. Nuk erdhen takim, nuk erdhen debat. Ne propozime, ata refuzime. 2 kandidatët, Glauko Njufsa dhe Fatmire Mulhoxha Kolçaku, u hapën rrugë duke u tërhequr nga kandidatura. Edhe një hap tjetër u bën brëm. Në këtë mënyrë
edhe një mundësi për propozime të reja nga opozita, sërish asgjë refuzim përsëri. Në këto rrethona, me qëllim që vendit të japin presidentri, që institucionet mos kenë nevojë për një rilegjitimim të tyre përmes një procesi të ri zgjedhor, nga i cili ka fare pak muaj që kemi dalë tashmë, ofruam edhe 2 propozime tjera, ku së paku për njërën prej tyre ka konsenzus shoqëror për atë që përfaqëson. Si kandidate nxorëm 2 gra, profesoreshën Hatixhe Hoxha dhe doktoreshën Feride Rushiti. Kur zonja Feride Rushiti nderohej e nominohej për çmime prestigjioze dhe ndërkombëtare, shumë deputet opozitar mburreshin me të përmes postimeve në rrjetet sociale. Besoj që i keni pa dhe ju, duke lavdruar Feride Rushitin, deputetet aktuale të Kuvendit të Republikës. Ta zëm, postime si ajo e ish shefës grupit parlamentar të LDK-s, zonjës Hikmete Bajrami, apo postime si ajo e nënkryetares Kuvendit nga PDK-ja, Vlora Qitaku. PDK, lere që nuk u mjaftua me refuzimin e pozitës së kryeparlamentarit, si ofert nga ne, por sot doli pikrish përmes Vlora Qitaku duke kërkuar tërheqjen e zonjës Rushiti nga kandidimi. Merrni me mend. Ua kemi ofru kryeparlamentarin, kanë thënë jo. E kanë lavduar zonjën Rushiti, e propozuan për presidente, këta kërkojnë tërheqjen e kandidaturës. Si është e mundur gjithë ato vargje për zonjën Rushiti nga kjo opozitje, e sot nuk e marrin as mundin të vinë sallë teksa struken në për zyret e grupeve të tyre parlamentare. Refuzim që të marrin përgjegjësi e pushtet dhe thirrje të tjerëve për bojkotim të institucioneve. Madje duke dërguar edhe kërcënime ndaj një gruaje që gjithë jetën e ka kaluar në mbrojtje të viktimave. Kjo vërtet është e turpshme. Unë dua të falenderoj doktoreshën Feride Rushiti për gatishmërinë e saj që vendin ta nxjerrë nga ky ngërç, nga kjo krizë, dhe që Kosova të mos shkojë sërish në zgjedhje. Por kjo duket e pamundur me subjekte politike, lider partish, që e kanë humbur arsyen dhe kanë vendosur inat, jo vetëm me ne, por edhe me vetë popullin e Kosovës, që nuk po i voton më shumë, e po i voton gjithnjë më pak. Më lejoni që krejt shkurtimisht t'i numëroj disa fakte nga biografia e zonjës Feride Rushiti, të cilën ende kemi mundësi ta kemi presidente dhe padyshim që do të ishim të nderuar si institucione dhe si shtet. Feride Rushiti ka lindur me 12 shtator 1970, ka përfunduar studimet në Fakultetin e Mjekësisë në Tiranë me specializim në gastroenterologji. E nominuar për çmimin Nobel për paqen vitin 2025, Feride Rushiti përfaqëson një nga zërat më të fuqishëm në mbrojtjen e drejtave të njerëzit në Kosovë. E nderuar me çmimin Evropiania e vitit nga zyra e BE-s në Kosovë, gjatë luftës në Kosovë 1998-1999, ajo ka shërbyer si mjeke në kampet e refugjatëve në Shqipëri, duke trajtuar personat të prekur nga dhuna dhe trauma. Puna e saj ka ndikuar drejt për drejt në jetën e mbi 18.000 përfituesve, përfshirë mirat mbijetuar dhunës seksuale gjatë luftës, një nga kategoritë më të stigmatizuara në shoqërinë kosovare. Ajo ka ndarë përvojën e Kosovës si model për vendet që përballen me pasojat e konflikteve, përfshirë Irakun, Ukrainën dhe Kolumbinë. Padyshim që doktoresha Rushiti është lidere në shoqërinë tonë civile. Ajo është vlerësuar për këtë edhe me çmimin prestigjioz International Women of Courage Award, i akorduar në vitin 2018 nga Departamenti i Shtetit i Shtetit Bashkuar të Amerikës në shenjë njohje për guximin dhe përkushtimin e saj në mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Pra kandidate jo partijake, më përfaqësuese, më konsensuale, profesionalisht, kombëtarisht, me një kauzë fisnike, përgatitur dhe me emër të njohur ndërkombëtarisht,
se sa Feride Rushitin këto rrethona vështirë të gjendet. Për fund, para se t'ua jap fjalën juve për pyetje, unë kam edhe një herë thirrjen për opozitën të vinë në kuvend, sepse kuvendi është shtëpia e deputetëve, të ofrojnë zgjidhje sepse këto bllokime nuk çojnë askund dhe të marrin pjesë siç i kanë votuar qytetarët që përfaqësohen prej tyre, sepse nuk i ndihmojnë institucioneve dhe shtetit Kosovës me bojkot e bllokim. Edhe një herë në seancën e orës 19 presim në këtë vazhdim të kemi edhe deputetët e opozitës, të cilët e kanë vendin në kuvend. Faleminderit. Elmir Gallopeni, Radio Dukagjini. Zotri Kurti, emri i Vjosa Osmanit si kandidate për presidente është përmendur edhe gjatë këtyre ditëve, ku Lidhja Demokratike e Kosovës tha se ka 15 në nënshkrimet e saj për këtë, madje ka pasur deklarime edhe nga AK-s që pavarësisht se si do të votonin, do ta bënin kurumin për Vjosa Osmanin presidente. Është opsion ky që mund të shërtohet tani në këtë fazë ku jemi sa i përket të zgjedhjes së presidentit, dhe një çështje tjetër për dialogun Kosovë-Serbi, e keni emëruar edhe një krye negociator që do të merret me çështje teknike, apo i bie që i kemi 2 krye negociator, apo zotri Konjusa është liruar nga përgjegjësia për dialogun? Si krye negociator në Serbinë. A i bie që është liruar, apo i kemi 2 krye negociator? Së pari, unë kryetari i LDK-s, zotri Abdi Gjikun, ju jeni dëshmitar që e kam takuar disa herë, madje shumë herë. Nuk ka pasur asnjëherë asnjë propozim. Përkundër kësaj kishte vetëm refuzime. Unë propozime, ai refuzime. Ndërka që sa i përket paraqitjes së djeshme në orët e vona të natës, së pari ata dolën pas seancës, ndërkohë që para seancës nuk e thënë asnjë propozim, që flet qartë për qëllimin. Së dyti, letra me 15 nënshkrime do të mund t'i ofrohej lëvizjes vetëvendosje në mënyrë institucionale, ose të shefja e grupit tonë parlamentar Arbrien Agapsi, ose të kundë kryetari i subjektit politik. Sepse rreth orës 11 natës, masi që ndërprej seanca, dolën me një listë ku ishin emrat e tyne. Po shumë interesant, nuk shkruante për çka janë ata emra. Emri askujt nuk ishte aty përveç se i 15 deputetëve, që duke i sikur me pasqen ndonjë listë për një debat parlamentar, për shembull për energjinë, ose për diçka tjetër. Aty nuk thuhej që ata emra janë për këtë kandidat. Dhe unë besoj që të nderuar gazetari ju pajtoni me mua që ata emra të më dhonë mua, juve. Apo jo? Nuk e di çka bëni me ata 15 emra. Ata emra do të vinë te unë. Nëse i kanë 15 nënshkrime për që i vjen gjysmë aplikimi për një kandidat, do të vinë tek unë. Por duhet ta ketë datën e sotit e letër. Jo datën e pardjeshit. Datën e sotit, mbrëm është dashur ta ketë datën 27 prill, e kishte 25. Sot do duhet ta kishte datën 28 prill, nuk ka as letër as datë. Pra, duhet ta ketë qëllimin e qartë dhe ta ketë datën e sotit. Dhe jo t'ua sjell juve. Shikoni, nuk kam kurrë kundër m'ia dhon juve. Pas kryet punë ashtu. Se presidenti nuk votohet në shoqat gazetarëve. Presidenti votohet në seancë plenare të Kuvendit të Republikës. Aty do të më sjell ata 15 emra. Dhe ne me mirësinë dhe kënaqësinë më të madhe të pranojmë. Dhe më pastaj, po ta kishim emrin e qartë të LDK-s, për kë bëhet fjalë, unë do të takoja, në këtë rast, kandidatën i bie Hatixhe Hoxha, që të kërkoj prej saj tërhiqet. Edhe t'i shtojmë edhe 15 tjerë, se me 15 gjysë kandidati më nëshme, bo për aplikim. Dhe ta kemi Feride Rushitin me një kandidat tjetër. Kështu kanë mundur të bëjmë. Mirë për dhe njëherë për thëmë.
jo juve mja u sjell. Neve duhet na sjellim atë, sa e votuat në Kuvend Republikës, dhe gjithashtu duhet të jetë qartë se për ka e kanë fjalën. Nuk po e dim për ka e kanë fjalën. Çka shkruajnë poshtë e lartë majtës e djathtës rrjetet sociale është një gjë, por institucionet nuk funksionojnë asaj. Institucionet funksionojnë në mënyrë zyrtare dhe këtë gjë ne e kërkojmë dhe e presim prej tyre. Sepse po i bie që ajo listë me 15 veta veç se tregonte që deputetët e grupit parlamentar të LDK-s janë bashkë. Për çka janë bashkë nuk e morëm vesh. Po janë bashkë. Në një listë ishin bashkë. 15 veta edhe me datën 25 prill. Pra 15 veta me 25 prill kanë qenë bashkë. Për çka kanë qenë bashkë? Nuk e dim. Duhet të tregojmë për çka janë bashkë. Dhe unë i pranoj edhe ashtu bashkë. Ndonë se 15 deputet munden të kualifikohen për gjysmë kandidati. Po me gjysmë kandidatin kuvend nuk shkon. Duhet kandidati plot. Ne e bëjmë kandidatin e plot. Ne jemi të gatshëm të bëjmë kandidatin e plot. Let na sjellin atë, unë flas me profesoreshën Hatixhe Hoxha, që të tërhiqet edhe shkojmë garë. Sonte Kosova bëhet me presidente të rej. Varet kush fiton. Së fundmi, duhet ta theksojmë që pikërisht kjo është arsyeja, pse unë kam kërkuar që edhe PDK dhe LDK t'i sjellin 3 kandidat, se bashkë me neve e kalojmë sigurt numrin prej 90 në nënshkrimeve. Në fakt jemi 103. Po ja, dikush nuk është dakord me dikë, po mbi 90 jemi sigurt, edhe kemi të garantuar zgjedhjen e presidentit të ri. Pra, ata propozimet ne mbështetjen e garantuar. Po, u refuzua një gjë e tillë dhe këtu jemi, unë edhe njëherë i lus kryetarin e PDK-s, Bedri Hamzën, kryetarin e LDK-s, Lumir Abdigjikun dhe grupet e tyre parlamentare. E janë në Kuvend Republikës, aty është vendi juaj. Tash, dikur kanë qenë shumica ata. Nuk janë tash. Por nuk mund të thuash që po e mbroj shtetin duke blokuar procese e duke bojkotuar seancën. Shqipëron Xhema Kallzopikon, kryeministër, në kuadër të këtyre angazhimeve që i përmendet për me bë një zgjidhje për çështjen e presidentit, kur vendosët me i tërheq 2 kandidaturat, edhe me dalë me 2 kandidaturat të reja, a tentut me komuniku paraprakisht me liderët e partive opozitare, mi u tregu që po dalin 2 kandidatura apartijake, nëse keni komuniku me ta, a keni marrë një përgjigje? Ne jemi vazhdimisht në komunikim me partit opozitare, problemi është që nuk marrin përgjigje, dhe ne nuk e kishim të qartë edhe saktësisht cila ditë është afati i fundit, ju them drejtën. Sepse nuk janë që të gjithë juristët dhe qytetarët të një mendimi që ora 24 sonte është afati i fundit e nuk ka qenë mbrëm. Nuk e dim. Tash, shumica dërmuese mendojnë që e kemi edhe sonte. Shumica dërmuese, por jo që të gjithë. Andaj ne duhej që sa më shpejt të vepronim. Por unë e di që rreth orës 9:21, rreth orës 21, i kam shkruar edhe kryetarit të PDK-s Bedri Hamza, edhe kryetarit të LDK-s, por nuk ka marrë përgjigje. Pra i kam shkruar rreth orës 21 atyre. Nuk ka përgjigje, nuk më përgjigjen. Merrni me mend kur kam qenë unë në opozitë me më pa shkruar mu kështu kryeministrat e presidentët, kur mu më kanë njek me policive, dheni. Kur unë kam qenë opozit, për mu e kanë pas policin. I kam dikun, prej që kam dalë për i burgu së servis, një 20 rastime i kam. Në kotën mikut e teo leksit e të policisë tone. Dhe me thonë, e kuptoni, ata kurs kanë pas interesim me komuniku me mu. Unë me disë subjektit tonë politik dhe atyre e kena pas ndërmjetësus policin, një kahore. Tash, shteti është demokratik. Dhe në të njëjtën kohë, përveç që
nuk ka më ashtu për ndjekje sikur se dikur, keni një kryeministër që vazhdimisht kërkon takime me opozitën e ata kur nuk refuzojnë, as nuk përgjigjen në mesazhet telefonike. Tash duhet pak ta shohin edhe për masën që ta kuptojnë realitetin. Jo vetëm unë, por jo vetëm kryetaria e kuvendit që është ushtues i detyrës presidentes, por edhe zëvendës kryeministri im, po edhe ministri i financave Hekuran Murati, që të gjithë kanë më shumë vota se kryetari i PDK-s. Çfarë bëj unë që kryetari i partisë më të madhe opozitare i ka 4 veta të vetëvendosjes më të votuar. Ose çfarë bëj unë që kryetari i partisë së dytë opozitare i ka 10 veta të vetëvendosjes më të votuar. Syna së ndajtë që të parë, ama kjo është realiteti, këtë kanë thënë qytetarët. Dhe unë po detyrohem ta përsëris, sepse po detyrohem ata që në një sjellje jo shtetërore e anti-institucionale ta mohojnë realitetin, ta mohojnë vullnetin e popullit, ta pranojnë për të mos e respektuar. Kjo është situata që ndodhemi dhe për lidhje me kryenegociatorin, kryenegociator se shkoi gazetari. E pat me nxitim diku. Dhe me thonë ku isha, te kryenegociatori. S'kthehet ai më, A kthehet? Ata presin është ajo, A presim dhe sa të kthehet? I kam shkruar që të vinë seancë, që të takohemi, por që të mos e le për gjysmë, ja përsërisim edhe një herë gazetarit të nderuar kur të kthehet. Që kryenegociator e kam emëruar ambasadorin ton në Bruksel, Agron Bajramin, i cili ka qenë kolegi juaj, siç e njihni ju edhe më mirë se unë. Por kryenegociator më herët ka qenë Besnik Bislimi. Pra, jo Glau Kënjumsa. Glau Kënjumsa është zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës. Nuk është kryenegociator. Glau Kënjumsa është zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës për negociata teknike. Pra, një farë mënyre ata këtë caktojnë nga Beogradi për dialogun e mëdhutjeshëm, homologu i tyre nuk është më Besnik Bislimi, po është Agron Bajrami. Leonita Bajrami, Top Channel. Kryeministri përmendet 15 nënshkrimet e Lidhjes Demokratike të Kosovës që vetëvendosja ja ka kërku vet në kohën e 25 prillit që e thatë edhe jo. 15 nënshkrimet Abdigjiku ka thënë që i bën, vetëm kërkon nga ajo t'i keni 66 deputet në sallë që votojnë për kandidatin e tyre që mund të jetë Vjosa Osmani. Për këtë, a i keni ju 66 vota të sigurta nëse LDK-ja e bjen të shkrume Vjosa Osmanin si kandidate për presidente sonte, nëse ndodhë sonte, edhe e dyta qysh po priteni me vazhdu seancën për zgjedhjen e presidentit, kur jemi të ujpa që janë 64 deputet maksimumin në salë, që edhe votimi i natës së mbrëmshme konsiderohet që është antikushtetues për faktin që e ka përmbyll procesin në kuptimin që duhen 80 vota për të qenë falin kutit votimit për me pas kuorum edhe me vlejt raundi për votimin e presidentit. Pra, kryetari LDK-s nuk tregon për kë i ka 15 nënshkrime, po thot a mi garanton ti mu 66 vota në kuti që janë të fshehur aty. Se votimi është i fshet. Pra, 15 nënshkrime, pa emër të përveçëm sipër, me datën e pardjeshit, ja u tregon juve, jo mua, dhe thot, a mi garanton ti mu 66 vota në kuti. Kjo është totalisht e palogjikshme. Më falni, kjo nuk është serioze. Unë jam kryeminist serioz. Kush dëshiron të bashkëpunoj me lëvizjen vetëvendosje, duhet në sjell listën me 15 nënshkrime dhe me emrin e kandidatës apo kandidatit të LDK-s për president. Dhe më pastaj, atyre 15 nënshkrimeve, ne ja shtojmë 15 tjera, pasi që të flasun me profesorishin Hatigje Hoxha, se po t'ishte edhe PDK-ja, do të mund t'i vini nga PDK-ja.
Prandaj ne ka patëm thënë 3 kandidat. Në këtë rast ne duhet t'ja marrim një kandidatit ekzistues dhe t'ja japim kandidatit të LDK-s që s'po e tregojnë emrin ende zyrtarisht, as tek ju, as tek unë, por vetëm se po e përfolin pa ja dhënë vullën e vendimit të kryesisë së LDK-s. Le të marrë kryesia e LDK-s mbledhje, le të tregon për çka janë këto 15 nënshkrime, le të ja që datën e sotët jo të padrjeshit. Nuk është mirë data e padrjeshit. Besoj pajtone me mua. Data duhet jetë e sodit. Le të ja që lartë për kë janë ato 15 nënshkrime, ne mandej ja bashkangjesim edhe tjerat, edhe vim në seancën e kuvendit ku e kemi në orën 19. Unë nuk përcaktoj se kush do të jetë kandidati i LDK-s. Ju lutem mos ma kërkoni edhe këtë gjë. Faleminderit shumë. LDK-ja duhet të caktoj kandidatin, ju lutem jo unë. Më vjen keq që nuk u kthye kolegu juaj, po besoj që shi me herë të tjera. Faleminderit shumë.